Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala ashrafi lëmbia i vëllë mërselin. Wa bat, falëndërimet dhe lavdërimet janë për Allahun e madhruar, atë falëndërojmë, ati më bështetemi dhe vetëm nga aj shpresojmë. Pa që bëkimi dhe shpëtimi Allah të qëmbi Muhammedin sallallahu aleyhi wa i cili ku fliste, fliste drejt, mbi familën e ti të, të ndërshme, mbi shokët e ti besnik dhe gjitha ta që ndjekin dhe pasun rrugën e ti. Të ndruar shikus jemi me vargjen e hadithëve të Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem me serin e temave kështu fliste Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem. Sot kemi zjedhur për ju një hadithë të Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem që për ne e ka zgjodhur një shok ingushti Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem që është suhejb Rumi. Thot e kam dëgjuar Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem duke thënë عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذلك لأحد إلا لمؤمن إن أصابته الصراء شكر وإن أصابته الضراء صبر ولا يكون ذلك إلا لمؤمن شكبتي من كهديث أقا ثت محمد صلى الله عليه وسلم شم اشت انترسانت شرشتيا مسلمانيت شرشتيا بسمتاريت كريتيتا تي اشت انترسانت اشت, انترسانت اشت Nëse e godet në do një e mirë, e falendron Zotin e madhruar, dhe kjo është në të mirën e ti. E nëse e godet në do një sprov, duron, bën sabër, për të Allahut, dhe kjo është në të mirën e ti. Gjendje tilë nuk është të asë kusht tjetër, vetëm se të besimtari. Pra kjo është hadithi me të cilën me lejnë dhe mendimin Allahut subhanu tala, ta do të mundohemi që ti kalohim disa minuta Duke është këtë hadith, këtë fjalë të madhe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që vërtet edhe vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, vetë i dashuri i on, mësuesi i on, me gjendjen emocionale dhe shpirtërore të besimtarit. Është e çuditshme çështja e besimtarit, nëse i vjen ndonjë e mirë, nëse ballafaqohet me ndonjë mirësi, e falendron Allahun. Dhe kjo është në të mirën e tij. E Nëse ballafaqohet me ndonjë sprov, goditet me ndonjë fatkësi, me ndonjë humbje, me ndonjë tragjedi, bën sabër, duron, e din se është caktimi i Allahut subhanahu wa ta taala dhe kjo është në të mirën e tij. Transmetuesi i këtij hadithit pra është Ebu Suhej Suheibur Rumi, Ebu Ja Ebu Yahya radhiyallahu taala anhu, që është një ndër shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që e kanë sakrifikuar, që ka sakrifikuar shumë në rrugën e Allahut të madhruar. Suhaib Rumi radhiyallahu ta'ala anhu ishte rrjedh për një fisit arab që në jetën kohë ishte edhe nga një familje që ishin lider, ishte guvernator, pra baba i ti ka qenë guvernator i Mosilit, mirë po para ardhjes së Islamit, para ardhjes së tij në Mekë, romakët e sundojnë atë qytet dhe Suhebi bët sklav të ta. Pas një kohë, ata e shesin në meke, kështu që Suhebi radiallahu ta'alan hu, Allahu qofti kënaqër me të, e ki e fliste shumë bukur dhe shumë rrëshëm gjuhën dhe ishte i pajisur me traditen dhe me kulturën e romakve, për këtë arsye në Medine dhe në meke e kanë quajtur Suhebi Rumi, pra Suhebi Romak. Suhebi radiallahu ta'alan hu, arriti që të pozizionotë, në shushin e mekes dhe mirej me trekti. Kështu që ishte një ndër trektartë Më sukses të shushis e mekes. Për këtë kemi dëshmi kur vendosi që ta bëj hijretin që të shpëngullet prej mekes në Medina, ishte plani që të uthojnë së bashku me Muhammedin sallallahu aleyhu sallem dhe Ebu Bekrin. Muhammedi sallallahu aleyhu sallem me Ebu Bekrin arritin që të dalin nga meka dhe që të shkojnë në Medina, ndërsa Suhebin radiallahu ta'alan hu, e ndalen me kasit dhe i dulen në prit. I thanë si ti ke ardhur në qytetin ton dhe ke qenë sklav, ke arritu që të pasurosh në qytetin ton, e tash shë donë ti me pasurin ton të largosh dhe të ndjekësh Muhammedin a.s. Suhebi radiallahu talan hu ishte një një pozit të fështir dhe arriti me menquin e ti të ju ofroj me kazve një ofert që ishte tërhetse për ta dhe ju tha, Çka mendoni ju, nëse unë ju alo juve pasunin time, a më lejeni mu të lirë që të shkoj në Medinë, me kasit ju pëlqen një ofertë e tillë dhe pranuan që ta marrin pasurinë e Suhebit radhiyallahu ta'ala anhu, që ishte një pasuri e madhe dhe e lanë që të shkoj në Medinë të shoku i ti tij dashur të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë sakrificë, për këtë heroizëm Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e kishte njoftuar Xhibrili alaihi salatu wasallam dhe mua të herë kur Suhebi radhiyallahu ta'ala anhu arriti në Medinë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Rabi halbay, rabi halbay ya Abu Yahya, ke fituar o Abu Yahya, ke fituar o Suheb." Suhebi, Suhebi radhiyallahu ta'ala anhu i çuditur se kush arriti që ta njoftoi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për këtë shitblerë që e kish bër, mirë po u bind se e kishte njoftuar Xhibrili alaihi salatu wasalam. Suhebi radhiyallahu ta'ala anhu ishte një i tepër bujar i u shënë të njëzit pa mas, sa që në ditë, Omer radiallahu ta'ala në hu i tha, o suheb, a nuk e frikë se do të hargjohet pasurja jote, se ti vazhdimisht shpenzon, vazhdimisht i u shënë njëzit. Suhebi radiallahu ta'ala në hu i tha, jo valla, se e kam dëgjuar Muhammedin sallallahu aleyhi ve duke thënë, me mirë nga ju është aji i cili u shënë edhe e përhap selamin. Pra kjo ishte Suhebi radiallahu ta'ala në hu, i cili, me vete e ban një thësar të madhë të traditës e ti, të kulturës e ti, të sakrificës e ti, të angazhimit që ta përhap fjallën e Allahu Subhanahu wa ta'ala, që ta përhap moralin e Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam, që t'ju të regon njëzve karakterin personalitetin e Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam, dhe pikrisht suhejbi do të nga të regon neve këtë hadith të Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam, i cili thët, a li emri l'mu'min, inna emruhu kulluhu lehu khajrë, është shumë interesante jeta, çështja e muslimanit. Këtë jeta e tij është interesante. Nëse ballavaçohet me mirësi, e falendron Allahun subhanahu wa Nëse i ndodha ti ndonjë gëzim, e falendron Zotin xhaloshan u dhësht mirë njerëz ndaj E nëse i ndodh ndonjë fatkeqësi, ndonjë goditje, ndonjë tragjedi, atëherë duron bën sabër për hir të Allahut dhe kjo është në të mirën e tij. Për Suhaib ibn Rumin radhiyallahu ta'ala anhu, ka zbritur ajeti Quranit i Kuranit i cili është në surën Bekare ku thot Allahu subhanahu wa taala wa min an-nasi man yashri nafsuhu bitigaa amradati llah wallahu raufun bil ibad disa për njerëzve e shesin vetveten e tyre për të arritur kënaqësinë e Allahu subhanahu wa taala për ta blerë kënaqësinë e Zotit xhallashanuhu thot wallahu raufun bil ibad Allahu është shumë i mëshirshëm për robërit e tij Nga ky hadith i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e shohim se Resulullah sallallahu alaihi wasallam veçohej nga njerëzit e tjerë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Allahu ja kishte dhënë me pak fjalë që të përmbledh shumë kuptime Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, siç njihet në terminologjinë e hadithit utje xhawamiul kelim Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me pak fjalë ka përmbledh kuptime të shumta. Pra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tregon se jeta e njerëzit do të ballafaqohet me gëzime ose me hidhrime, ndërsa është shumë interesante dhe shumë është e çuditshme te jeta e besimtarit se besimtarit nëse i ndon ndonjë gëzim e falendron Allahun e Madhruar. E din se kjo është mirësi e Zotit Xhelashanhu. Ndërsa nëse i ndon ndonjë vdekje, ndonjë fatkeqësi, ndonjë sprov, ndonjë tragedi, e din se kjo ndodh me caktimin, me urtësinë dhe me arsyeshmërinë e Allahut subhanahu wa taala, duron për hir të Allahut dhe kjo është në të mirën e muslimanit. Nëse i çasem i haditheve të Muhamedit sallallahu alejhi wasallam, e shohim se sh... numri i konsiderueshëm i fjalëve të Muhamedit alayhi salatu wasallam janë që Muhamedi alayhi salatu wasallam me pak fjalë, mirë po synimi i tij ka qenë ose mesazhi i tij ka, ka qenë shumë i qartë dhe ka qenë përmbledhës që mesajët e Muhamedi sallallahu alaihi sallam, djetarë të mdhej i kanë komentuar me libra, vëllimë me libra shumë të mdha, dhe nuk kanë arritur që ta përfundojnë asë njëherë që ta përmledhin atë kuptimin e Muhamedi sallallahu alaihi sallam. Pra kjo hadith e të regon gjendjen emocionale dhe shpirtrorë të njëjot, e sidomos është shumë interesante, se si muslimani arrin me besimin e ti në Allahun subhanu të që ta maj balancin, që ta maj barëspeshen mes gëzimit dhe mes hidrimit, dhe kjo është vetëm se te besimtari. Nëse i ndodhë jo besimtarit, ndonjë gëzim, ndonjë mirësi, ajë nuk e falëndronë Allahun. Ajë nuk ja din mirësin Allahu Subhanu Ta'ala dhe e preferon që ta ndërojë dhe që ta lafdojë vetë vetën ndërsa nëse i ndonë do një fatkesi jo muslimanit, jo besimtarit, atëherë rebelohet me Allahun subhanu wa dhe fatkesisht shpesh edhe ofendon Allahun e malkon Allahun subhanu wa Ndërsa gjendja shpirtërore e muslimanit dhe emocionale është se aj knaqet me caktimin Allahu subhanu wa ta'ala. E dinë se Allahu i madhruar gjdo gjë që ka vendosur për muslimanin, për besimtarin është në dobitë të ti, asa në takrahu shajen wa hua khairu lëkum, wa asa në të hibbu shajan, wa huwa sharru lakum wallahu ya'lamu wa antum ja la ta'lamun ndodh se ju të urreni diçka mirë po është në dobin tuaj dhe ndodh se ju të doni diçka që të realizohet mirë po është në dëmin tuaj wallahu ya'lam wa antum ja la ta'lamun allahu adin e ju nuk e dini ka qenë një njëri i sinqert, një njëri dërimtar, një njëri cili shumë e falëndron të Allahum subhanu utala, mirë po ka qenë shumë interesante se kënë njëri ka qenë i paralizuar, ka qenë me sëmundjen e lëkurës dhe vazhdimisht e ka bërë doan e falendrimit duke thënë Elhamdulillahi alladhi afani mimma btala wa faddalani ala kathirin min al-khalqi tafdila i falendruar qoft ai i cili më ka dhënë mua shëndet dhe më ka veçuar mua nga një numër i madh i krijesave të tij e ndëgjon një njerëz duke thënë kët lutje dhe i thot si ti e falendron Allahun ku ti je i paralizuar je i verbër dhe ke lëkurën të sëmurë thët ky njeri unë falënderoj Allahun që më ka dhëruar gjuhë që e përmendi Allahun, më ka dhëruar zemër që frigohet ndaj Allahut subhanahu wa dhe Allahu më ka dhëruar trup që me këtë trup unë dëroj për hir të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj mos harro motoja e suksesit, motoja e fitores, motoja e triumfit është nëse sprovohesh dhuro. Nëse bën mëkat, falet tek Allahu, kërko dhe nëse të ofrohet ndonjë gjë e mirë, Allahun falënderojë se e tërë mirësia vjen vetëm nga Allahu subhanahu wa taala, ky është besimtari, ky është karakteri i muslimanit, kështu neve na mëson Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kështu neve na mëson porositi te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, prandaj është më së udhës që të gjithë ne të edukohemi me këto fjalë të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, fjalë të cila do të ngulitën thellë në karakterin ton, në personalitetin ton dhe atëherë kur ne i kuptojmë së si të tilla, atëherë padyshim se tër jeta jon do të ndryshojë shikus të nderuar. Pra ky hadith i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam i trajton dy tema të cilat janë boshte të këtij hadithi, të këtij mesazhi të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Fillimi i hadithit, pjesa e parë e hadithit flet për durimin dhe pjesa e dytë e hadithit flet për falëndrimin. Kështu që muslimani duhet të edukohet me Allahun subhanu wa të jetë i durueshëm dhe të jetë falendrues ndaj Allahut subhanu wa taala. E para dhe do të mundohemi që të ndalemi disa minuta me çështjen me temën e durimit. Durimi apo siç njihet në gjuhën e fesë, në gjuhën e shariatit sabri, dietarët e kanë definuar me definicione të ndryshme, mirë po ai më përmbledh, ai më është të përmbajturit në vështirësi, të përmbajturit në vështërsi ose përmbyllja e vetë vetës brenda kornizave të së nërmales apo asaj që e ka caktuar shërjati ligji i Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu disa djetarë tjerë kanë thënë se sabri kuptohet përmbajtja e shpirtit në hidhërim, përmbajtja e gjuhës në ankime dhe përmbajtja e gjymtyrve në rebelim të mos rebelohet me Allahun subhanahu wa taala. Durimi të nduar të ndëruar shikues është kurora e moralit të njerëzit. Durimi është çelës i fitoreve të mëdha. Allahu i madhruar e ka obliguar për çdo ibadet, për çdo adhurim që të zbukurohet me këtë etik të madhe, të zbukurohet me durim. Prandaj Zoti xhashanuhu e ka bërë kusht nëse dikush kërkon liderlyk, Nëse dikush kërkon që të jetë udhëheqës, atëherë patjetër duhet të pajiset me këtë virtyt se Allahu e ka bërë kusht njerëzit nëse dojnë të jenë të suksesshëm, nëse dojnë të jenë të parë, duhet të pajisen me durim dhe duhet të jenë të bindur në ajetet, në argumentet e Allahut subhanahu wa taala. Durimi është forcë e madhe shpirtërore. Durimi është karakter i fuqishëm. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala e ka përmendur durimin më shumë se 90 herë në librin e tij. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jell e ka obliguar besimtarin që të jetë i durueshëm në kryen obligimeve të Allahut të barak u tala. Pra ndaj është e udhës që ta kuptojmë se në qka besimtari duhet të drojë, cilat janë fushat e durimit, sa loje është i ndanë durimi. Djetartë e kanë darë durimin në tri loje. Loj parë i durimit është durimi në vështërsi që i hasim ndaj praktikimit të kryesë obligimeve fetare. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala e ka bërë kusht durimin nëse ne dojmë që ta kryejmë ndonjë ibadet. Është e pamundur nëse skemi durim, nuk ke mundësi as që të marrësh abdes, as nuk ke mundësi që ta falësh namazin, as nuk ke mundësi që ta aja për zakatin. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala i thirr besimtarët dhe ju thotë në ajetin i cili është në surën Bakara, "Wasta'inu bis-sabri was-salah, innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in", dihmohuni në vetveten tuaj me sabër dhe me durim. Pra Allah azza wa jall e ka bërë kush durimin nëse ne dojmë që ta kryjmë në do një ibadet, për arsye se natyra e njëriut, nefsi, e pshet e ti, gjithmonë mundohen që ta ndalojnë njëriun, mos të kryjë obligimet fetare. Kjo është pra i parë i durimit ku ne të ndëruar shikues, nëse dojmë që të jemi besimtar, nëse dojmë që vërtet të kryjmë ato obligime të Allahut të madhruar, atëherë patjetër duhet të jemi të durueshëm. Patjetër duhet të pajisemi me këtë edukat se vetëm kështu të vetëm kemi mundësi që të përfillim urdhat e Allahut subhanahu wa taala. Dhe vetëm kështu të kemi mundësi që të ndalohemi ndaj dalesave që për ne i ka bërë haram Allahu subhanahu wa taala dhe kjo është fusha e dytë ku besimtari obligohet që të jetë i drurshëm. E natyrshmëria e nefsit është se nefsi, shpirti lakmon për gjërat të cilat janë të këndshme, edhe pse ato janë haram, mirë po nefsi, natyra e tij kërkon që njeriu kanëherë ti këshion ato gjëra të cilat për të ja ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Mirë po muslimani i cili është i sinqert me Allahun azza wa jall, muslimani i cili është i bindur në Zotin xhallahu, duhet të ketë durim dhe duhet të thotë stop të gjitha ato lakmive të shejtanit, të gjitha ato lakmive të egos së tij, të nefsës së tij dhe duhet me durim që ta tejkaloj kët kurrë, ta tejkaloj kët sprov dhe që me durimin e tij i afrohet Allahut subhanahu wa taala. Ndërsa lloji i tretë i durimit është të kemi durim në të gjitha ato fatkeqësi, në të gjitha ato ndarje, në të gjitha ato tragjedi që i ndodhin njerëzit siç është për shembull ndonjë sëmundje, ndonjë varfëri, ose si që është ajo edhe më madhe, që është ajo gjithë shumë më madhe, është vdekja, pra kur një unë ndahet me nënën e ti, ndahet me prindin e ti, ndahet me mikun e ti, është një ndamje e pa kuptushme, është një ndamje e cila është shumë e fështirë, është e pa përbalushme, mirë po musimani i cili e din caktimin Allahu Subhanu wa Tala, ta e beson kaderin Allahu Subhanu wa Tala, ta e kupton urtësinë e Zotit Xhoshanu e din se Allahu ka vendosur që të kryhet ky ligj, atëherë është plotësisht i pajtuar dhe është plotësisht durimtar dhe din se ky është ligj i Allahut subhanahu wa taala. Prandaj, të ndëruar shikues, do t'ju çasemi disa ajeteve të Kur'anit dhe e shohim se si e trajton Kur'ani fjalë Allahu subhanahu wa taala këtë temë që më herët e cekëm se prafërsisht janë mbi 90 ajete që Allahu azza wa xal fol për këtë moral, fol për edukatën për virtytin e durimit. Allahu i madhruar thot në surën Beqa, në surën Imran, o besimtar, keni durim dhe të jeni të qëndrueshëm në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj thot Allahu subhanahu wa taala, "Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin." Ne gjithsesi do t'ju sprovojmë juve me frikë me uri, me ndarje, me vdekje, mi pa Allahu thët, përgëzoj durimtarët. Wa beshëril ladhina, wa beshëril sabirin e ladhina, i dhe asabet hum musibë, kalu inna lilla, wa inna i raji'un. rajeun, u la min rabbihim wa rahme, wa u humul muhtedun, përgëzoj ti besimtarët, ata të cërët, Allahu do të hudhë më shirë të ta, për ata Allahu do të dërgojë salavate, pra do t'ju ngritë lart famën e tyre dhe Allahu do t'ju falë mëkatet e tyre. Kjo është shpërblimi që Allahu Azza wa Jell ka para për besimtarët, për durimtarët, për ata të cilët durojnë në fatkeqësitë e Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu i madhruar thot vetëm ata të cilët janë të durueshëm realizojnë shpërblimet pa kufi, ose si që thëtë Allahu subhanu wa ta'ala, inna ma ju affa sabiruna e gjrahum bi gheri hisab, thëtë Allahu do t'i shpërblej durimtarët me pamas. është shumë interesante se, durimi është njërë ndër i badetet që Allahu i madhruar do t'i shpërblej pamas, si që është edhe i badeti i agjrimit. Prafërsisht, i badeteve ju dihet a i i shpërblimit ku Allah zë Prafërsisht ka treguar se sa do të shpërblej për namazin, sa do të shpërblej për sadakan, sa do të shpërblej për haxhin, ndërsa për durimin Allahu i madhruar e ka lënë se këtë shpërblimin e ti dhe Allahu do të shpërblej ata që pa mas, pra vetëm Allahu e din se si do të shpërblej ata durimtarët. Gjithashtu Allahu subhanahu ta wa taala that wastainu bis-sabri was-sala, that kërkoni ndihmë, dhim, ndihmojini vetveten me durim dhe me namaz. Pra Këto janë ajetet të Kuranit, të cilat Allahu subhanahu wa taala dhe shumë ajete të tjera që ne nuk kemi mundsi ti cekim të gjitha, që Allahu i Madhruar tregon për rëndin, për peshën, për vlerën e durimit që ka në realizimin e kryes obligimeve fetare, në ballafaçimin me fatkesit që i ndodhin njerëut dhe në largimin nga epshet dhe nga gjërat të cilat i kanë ndaluar për neve Allahu i Madhruar. Ndërsa nëse u çasem i haditheve të Muhamedit aleyhis salatu gjithashtu e kemi një fond të madh të hadithëve të Resulullahit alayhi salatu wasalam që flasin për vlerën për dhe peshën e pendimit. Mjafton ky hadith i Muhamedit alayhi salatu wasalam që është bërë temës tonë ku Muhamedi sallallahu alayhi wasalam a i cili ma e në kuan il hawa, a i cili nuk fol nga hamendja ti, që me qështin e besimtarit, dhe thërë së është interesant besimtarit, është i që ditëshëm, balavacot me vërshësi, bën sabër, pajtohet me saktimin Allahu subhanahu wa taala. I ndodh besimtarit ndonjë gëzim, e falëndron Allahun e madhruar. Gjithashtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith që është shumë interesant, na ka treguar se ai i cili mundohet, angazhohet që të bëj sabër, Allahu do t'i adhuroj durimin atij. Pastaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, gjëja më mirë që i dhurohet ndonjëherë njeriu është nëse Allahu e bën atë të, të dhurushëm. Pra është dhurata më e madhe, është premia më e madhe që Allahu subhanahu wa taala ja dhuron dikujt. Pra është dhuratë që vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka konsideruar si dhuratën më të madhe. Prandaj edhe ti o besimtar, edhe ti o besimtare, nëse je prej dhurimtarëve, di se Allahu ta ka dhuruar një dhuratë shumë të madhe, edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka konsideruar këtë një dhurat shumë të madhe. Pastaj e kemi edhe një hadith i cili është shumë interesant, një fjalë e Muhamedit alayhis salam, që thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kur Allahu subhanahu wa taala vendos që t'ia ja merr shpirtin e fëmijës të robit të tij, i pyet me lajket Thët, a keni marë shpirtin e femil të robit tim? Me lajket i thujnë, po o Allah, se tina ke urdruar. Thët, Allahu subhanu wa tala, e si ju e murët frytin e zemrës e ti, Me i thonë, o Allah, po na ke urdhruar me këtë veprim. Allahu i pyt me si ka vepruar, si është gjendur robi im. Me i thonë, o Allah, a i ka thënë, inna lilla, o inna le i lehi rajion, ne imi të, të te Allahut dhe vetëm të kë a du të këthejemi. Allahu subhanu wa ta'ala thëtë, përgëzoni këtë njëri dhe ndërtoni një shtëpi në gjenet dhe quani atë shtëpi, shtëpia e falendrimit. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, çdo sprov që i ndodh muslimanit, çdo breng, çdo hall, saqë edhe nëse një therr i ngullet në trupin e tij dhe besimtari i duron, atëherë me këtë gest Allahu subhanahu wa taala do t'yafshin ja mëkatet e besimtarit. Me këtë gest, pra me durimin e tij, Zoti i do do t'yafal ja gjunohet e muslimanit. Ky është pra durimi, kjo është vlera e durimit, nëse ne bëjmë durim për hir të Allahut subhanahu wa taala, nëse ne edhe gjërat të rëndomta, nëse edhe gjërat të cilat janë shumë thjeshta, durojmë në to për hir të Allahut subhanahu wa taala, atëherë inna ma yuwaffa as-sabiruna ajruhum bi ghairi hisab, Allahu do të shpërblej durimtarët pa mas. Në lidhje me vlerën e sabrit, në vler, me vlerën e durimit e kemi një hadith të Muhamedit alayhisat wasalam që transmeton Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu i cili thotë ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht Allahu do ta sprovojë besimtarin dhe besimtaren në vetveten e tij, në pasurinë e tij, në fëminë e tij, në familjen e tij derisa Allahu i madhruar ta pastroj atë besimtar nga të gjitha mëkatet. Në lidhje me vlerën e durimit, mjafton për ty o besimtar se Allahu të shpërblen ty pa masë nëse je durimtar. Mjafton për ty se Allahu të falë mëkatet mjafton për ty se Allahu është me ty. Mjafton se ti je i privilegjuar nëse je i durueshëm. Pra këto janë disa edhe pse ka të flitet shumë për durimin, e lutim Allahun e madhruar që Allahut të na bëjë të durueshëm në kryen obligimeve tona fetare. E lutim Allahun që të na jep durim dhe të ndalim epshet tona, të ndalemi prej knaçive të lakmushme dhe të përkoshme të kësaj bote dhe lusim Allahun subhanu të ala në bëjt të drushëm në shdo fatkesi që në ndodhë në jetën tonë, si që është vdekja, si që është humbja pasuris, humbja shëndetit, se vetëm ne këtë jemi të drushëm, atër du të kemi shë problem pa mas nga Zotit Gjelashanu hu. Të ndëruar shikus pas një pauzit të shkurëtër, këtu do të ndalemi me këtë tem dhe do të vazhdojmë së bashku me falendrimin vlerën dhe rëndësin e ti që kanë dhe Allahut Subhanahu ta'ala. Oh, <lightweight> Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rikthehemi në misionin ton për të debatuar për të folur për pjesën e dytë të hadithit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që Muhamedi alayhi salatu wasallam në këtë hadith e trajton çështjen e falëndrimit ndaj Allahut subhanahu wa taala. Muslimani duhet të jetë falëndrues ndaj Zotit xhaleshanhu për këtë iman, për këtë besim. Duhet të jetë falëndrues ndaj Allahut azza xhel për këtë shëndet të mirë, për këtë pasuri, për këtë pozitë, për të gjitha këto privilegje që Allahu i madhruar e nderoi besimtarin nga krijesat dhe nga njerëzit e tjerë. Allahu i madhruar thotë: "Wa in ta'uddu ni'mat la tuhsuha", nëse ju filloni dhe ti numroni dhuntit, mirësitë e Allahut, asesi nuk keni mundësi që të përkufizoni ato, se mirësit e Zotit janë të shumta. Muslimani është i obliguar që të jetë falendrues ndaj Allahut subhanahu wa taala. Në lidhje me këtë Allahu thot: "Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun." Përkujtoni mua, përmendni mua sa më shumë dhe vetëm mua më falendroni. Gjithashtu Allahu i madhruar e ka obliguar që muslimanët pasi që të ushqen, pasi që të kenë kontakt me mirësitë e Allahut, të jenë falendrues ndaj Allahut kur thot Allahu ya ja, ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun o ju të cilet keni besuar ather kur u me mersit e Allahu subhanahu wa taala falendroni Allahun me qëllim, që ju të jeni me të nshtruar ndaj Allahut subhanahu wa taala te ndruar shikus duhet të ndalemi dhe te kuptojm cilat janë ato lloje të falendrimit Këtë duhet ta falëndroj besimtari. Filëm eshtë besimtari duhet ta falëndroj Allahu në madhruar. Për të gjitha këto një mete, për të gjitha këto mirësi, për të gjitha këto begati dhe dhunti të mdha të zotit gjelëshanu. Pas taj besimtari duhet të jetë mirë njëzë, dhe të gjitha atyre që i kanë bërë në një të mirë, dhe të gjitha atyre që kanë kontribuar që ti të ecësh për para. Pra ndaj, Muhamedi sallallahu a.s. në kam suar neve, në ka edukuar dhe në ka prositur që edhe ndaj njëzve të jemi falendrus, ku thëtë Muhamedi sallallahu a.s men lem yeshkurin nas la yeshkurullah ai cili nuk din ti falendoj njerzit as allah nuk din se ta falendoj pastaj ka thon muhamedi sallallahu alaihi wasallam me falendruesi për ju është ai i cili me shum i falendon njerzit pra din ta falendoj edhe Allahun subhanahu wa taala. Pra fillimisht duhet të jemi falendruar ndaj Allahut subhanahu wa taala, që në lidhje me këtë ka thënë: "Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal-absara wal-af'ida qalilan ma tashkurun." Ai Allahu ju krijoi ju bëri që të dëgjoni dhe që të sheni dhe ju dhuroi zemra me to të gjykoni. Prandaj ju shumë pak e falendroni Allahun subhanahu wa taala. Falenderojmë ndaj Allahut nën kupton që të jesh mirënjohës ndaj të mirave të Allahut subhanahu wa taala. Ti publikosh ato të mira dhe të adhurosh Zotin e madhruar me ato mirësitë e Allahut subhanahu wa taala. Për këtë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë atahaddath bi ni'mati llahi shukrun, thotë që ti publikosh të mirat e Zotit xhaloshanuhu është falënderim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu Muhamedi alayhi wasallam ka thënë, nëse Allahu i dhuron dikujt ndonjë mirësi, Allahu dëshiron që mirësitë e Allahut të vrehen tek robi i tij. Prandaj gjithashtu Allahu ka thënë fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, Allahu në mirë urdhrore urdhron që ne ti publikojmë mirësitë e Zotit xhaloshanu, që të flasim për to, ti të, jemi mirënjohës ndaj Allahut azhjal, të tregojmë se këto janë dhunti, janë mirësitë të Allahut subhanahu Ta'la. Gjithashtu besimtari duhet të jetë falendërues ndaj prindve të tij. Le ta di se ata janë shkaktari kryesor që ti jeton, që ti e thidh këtë oksigjen, që ti ushqehesh me këtë ushqim dhe e pin këtë ujë. Prandaj muslimani duhet të jetë tepër falendërues ndaj Allahut subhanahu wa duke i falendruar edhe prindrit e tij. Jo rastisht Allahu i madhruar e konsideroi bemirësinë ndaj prindve, falendrimin ndaj tyre që të shprehësh mirënjohjen ndaj tyre e llogariti dhe krahasoi me një shmërin e Allahut subhanu wa Si të jemi falendrus ndaj prindve tan duke qenë mirë njësë tyre, duke qenë afer tyre, duke i dëgjuar kërkesat dhe nevojat e tyre. Gjithashtu feja jon në mësonë, në prosit, që të jemi falëndrus edhe ndaj danjezve në përgjësi. Muhamedi sallallahu aleyhi wa ka thënë, nëse dikush ty të bënë në dënjë të mirë, e nëse ti nuk ke mundësi që t'ja kompenzosh, nuk ke mundësi që t'ja këthesh atë, atëherë spaku thuaj i gjezak Allahu kheren, të shpërbleft Allahu me të mirat e ti. Të ndruar shikus, falëndrimi ka dobi të shumëta. Nëse ne jemi falëndrus ndaj Allahut dhe ndaj daj atëherë e kemi një garans të forcë, të mirat e Allahut dhe të mirat e njerëzve nuk do të ndërpriten. Në atë moment që ne nuk kemi mirënjohës, në atë moment që ne nuk kemi falëndues ndaj mirësive, atëherë është rrezik se ato mirësi do të humbin. Në lidhje me kët, Allahu i madhruar në Kur'anin e Tij thotë: "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Nëse ju e falëndroni Allahun, Allahu do të shtojë mirësitë e Tij ndaj jush. Nëse ju i mohoni mirësitë e Allahut, Nëse ju nuk jeni falendruës dhe Allahut, atëherë dënimi i Allahut është shumë i madhë. Hasan el Basriu dhe me këtë do të apërfundojmë, duke kuptuar këtë ajet, duke kuptuar në e falendrimit, atëherë thotë, nëse donë ti o robi Allahut, që Allahu vazhdimisht ti hudhë, që Allahu vazhdimisht të begatoj me mirësit e ti, vazhdimisht falendroja Allahun, se kjo është garancë se Zotë i Gjërshan hu, ty gjithmonë do të begatojmë me mirësitë të ti. Prandaj, të ndëruar vlezër dhe motra, të ndëruar prind, të ndëruar femi, të ndëruar territur, të rritur, ta kuptojmë këtë hadith të Muhamedit Alehi Shatu Osram dhe të mundohemi që ta edukojmë vetë vetën tonë, ta edukojmë karakterin tonë me këtë mesashtë të Muhamedit Sallallahu Alehi Vesellem. Gjdo sprovë që neve në godetë, le ta dim se er ai është caktimi Allahu është ligjë i Allahut subhanahu wa taala, është ligj i Allahut subhanahu wa taala dhe ne duhet të besojmë në kaderin në caktimin e Zotit xhashanuhu dhe çdo mirë që na vjen në këtë jetë pa marr parasysh është mirë në pasurinë tonë, në shëndetin tonë, në autoritetin tonë, le të jemi mirënjohës ndaj Zotit xhashanuhu, nëse ne jemi mirënjohës ndaj Allahut, Allahu do të na jap grada të larta në këtë bot, dhëtë në, dhëtë, dhëtë në në botë dhe Zoti do të do të na gradoj me grada të larta në botën tjetër. Kjo është e tëra për sa i përket kuptimit të këtij hadithit. Duke shpresuar që këto fjalë që i ndëgjuam kanë dalë nga zemra dhe të dhe të depërtojnë në zemra të sinqerta dhe shpresojmë që të takojmë sërish së bashku me takimin e radhës, me ndonjë fjalë, me ndonjë hadith tjetër të Muhamedit sallallahu alejhi wasallam, deri atëherë ju përshëndes me përshëndetën islame. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته